Jemi këtu në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking. Unë kam zotin Ilir Ali Mehmeti, kryetari i këshilltarëve të djathtë demokratë në Bashkinë e Tiranës, por sigurisht në këtë moment ne do të diskutojmë edhe për anën tjetër të profesionit tuaj, ato të lidhur drejtë për drejtë me studentët e mjekësisë, si zëvendës dekan i Fakultetit të Mjekësisë. Duhet ndalem tek vendimi i gjykatës kushtetuese në lidhje me kërkesën e studentëve, por në fakt edhe grupimeve të tjera politike, sa i përket ligjit që i detyron ata, pra studentët e mjekësisë, të punojnë për disa vite në Shqipëri në momentin që diplomohen, ta kenë si detyrim. Gjykata kushtetuese e ka pranuar pjesërisht kërkesën, duke ja rikthyer kuvendit për të bërë ndryshimet e nevojshme. Ju e keni parë, besoj, edhe të zbardhur vendimin e gjykatës kushtetuese. Çfarë do të thotë? Çfarë sjell për studentët e mjekësisë? Në radh parë, gjykimi thelluar del me datë 10 shkurt, kështu që ato do ta shohim shumë të thelluar dhe të plot. Po është ai vendimi paraprak, ai patjetër ka dalë zbar në datë 25 janar, mos gabohem. Ajo është shuplak dhe atyre që morën aktet për shpejtume. Shuplak pse? Sepse kur të flasësh për gjëra të rëndësishme, siç është rinia, siç është arsimi dhe siç është shëndetësia, duhet t'i kesh me të vërtet hapat e matur, duhet kesh konsultim publik, por dhe me grupet e interesit, sepse kjo do kohë për të bërë, ka një problem, ka kohën në mes. Nuk është një diçka që kërcit e gisht atë sot dhe u zgjidh. Nuk është një lumë që ka dal nga shtrati i vend një digë dhe mbyllet lumi. Jo, kjo do kohë dhe do bashkëpunim nga të gjitha krahët. Është qartë, po edhe gjykata kushtetuese është fuqizoi pjesërisht në një farë mënyrë atë që vendosi kuvendi. Gjykata kushtetuese. Nuk është se e rrëzoi krejtësisht. Yes, e rrëzoi krejtësisht, pse ju a them këtë. Ai që një ligj për trajtimin e veçantë të studentëve në studimet e ciklit mjekësisë përgjithshme. Kështu është titulli i ligjit. Thuhet për trajtimin e veçantë. Thotë gjykata kushtetuese shumë qartë. Konstatojmë, thotë, ometim ligjor, boshllik zero, nuk ka asgjë. Ometim do thotë s'ka. Thotë, ometim që ka të bëjë me mungesën e kriterëve objektive të punësimit me prioritet. Se thonë është bërë që të punësojmë me prioritet. Nuk ka asnjë kriter ky ligj. Thotë, ometim të trajtimi financiar në kuadrë të sigurimit të mjeteve të nevojshme të jetës. Pra, nuk i siguron as mjetet e nevojshme të jetesës ky ligj, jo më trajtimi veçantë. Dhe ometim, thot, në kriteret për llogaritjes periudhës në pritje me kozgjatën e detyrimit. Ajo u thot që kjo është totalisht një fasadë, vetëm trajtimi veçantë nuk është. Mos ta kthejmë çështjen tek teknia 1-shi, 2-shi, 3-shi. Ai thot nuk ka asnjë kriter si e trajton në mënyrë të veçantë këtë që pastaj kërkon ato gjërat mbrapa. Ky është ligji, quhet për trajtimin e veçantë studentëve. Nuk ka as objekt, nuk ka objekt se si këta sigurojnë mjetet e nevojshme për të jetuar, jo për gjë tjetër, jo për të trajtuar në mënyrë të veçantë. Kyç e kjo. Kjo është pikë kyçe. Ja ka dërgu parlamentit, parlamenti ka kohën e vet për ta rishikuar. I ftoj me shumë dashamirësi. Sa vite e afateve aty? Sa vite mund të japin kontribut në momentin që po, do të përfundojnë studimet? Gjithë vëmendja aty ka qenë në fakt, do kushtet. Ose është e gabuar. Vëmendja duhet pse ka mungesa mjekësh. Ktu duhet vëmendja, se halli është ky, nuk është halli 1 apo 2 apo 3. Këto janë si ato truqe të presidigjetatorëve, ndërkohë që nga mbrapa ato të bëjnë të vërtetën, duket sikur bëri një magji ai dhe ta marrin mendje me këtë. Të ndalemi tek sinjali, ta lëm zhurmën. Ajo është thjesht zhurmë. Ne sot kemi një problem që s'kemi mjek në shumë zona. Kjo është e vërtetë, është shumë e vërtetë. Jemi shteti me numrin më të vogël të mjekëve për 1000 banor. 1.15, ndërkohë që norma europiane mesatare, ajo norma shkon nga 4.3 në 4.7. Luhatet nga viti në vit. Janë rreth 4 fish më shumë se ne mjek për 1000 banor. E kemi thënë me vite këtë. Diskutim. Është mohuar në mënyrë të vazhdueshme nga qeveria. Mohohet në mënyrë të vazhdueshme. E di çfarë thon tani me shkret zyrtare? Than vakancat janë vetëm 4%. 4% kemi vende bosh. 4% dhe ti ke nevojë të detyrosh qindra mjek vit për vit, këto zdalin 4%. Kështu i bjet 40-60%, nuk i bjen 4%. Akoma sot e mohojnë këtë. Si jemi ne statistikisht mjek për banor? Tani ku e kemi? Krasisht kemi ne. Nuk po hy Greqisë, se Greqia është mërësi shumë 6.6. Nëse Bashkimit Europian. Është, ju, po është, është mbi, edhe mbi mesatarën e Bashkimit Europian, kështu ju s'po du të krasojmë atë. Ne jemi 1.15, jemi më të ultit në rajon. Ne e merë dhe Kosova. Më të ultit, fundit. Pra, këtë do të ka përcem ne, që e të arritja. Jemi të fundit fare.
Tashti, erdi sot kjo brenda ditës. Sa është mesatarja që rekomandohet sugjerohet? 4.3 deri 4.7 është mesatarja e Europës për 1000 banor. Pra 4 fish më shumë se kaq. Ne jemi 1.15 dhe këtu thuhet kemi vetëm 4% që na mungojnë. Ton sa qesharak është. Tani kthehemi ke problemi. Ne kemi nevojë që t'japim shërbim shëndetësor kudo në territor të Republikës, kudo ku ka njerëz. Ky është thelbi i kësaj. Si bëhet kjo? Bëhet përmes mbështetjes së njerëzve, profesionistëve, për të shkuar atje dhe si mbështetje me rrugë financiare. Kemi rrogat më të ulta prapë në gjithë Europën. Me ngritje profesionale, zero është investimi për ngritje profesionale të mjekëve, të infermierëve, etj. Gjatë viteve. Dhe e treta është përmes mbështetjes sociale. Ky ligj supozon dhe të ishte mbër mbështetje sociale. Thotë shumë qartë gjykata kushtetuese, nuk ka asgjë këtu për mbështetje sociale. Ka ndodhur këto gjëra në Rumaninë, Bullgarinë, Kroacinë, në gjithë shtetet e bllokut lindor. Bënda ato për përgjitje ligjore si puna kësajt, se mos kujtonë se shpikën rotën, e morën për atje, dhe dështuan me sukses. Ato nuk pak të nuk i bën ligje, nuk shkun, nuk u turpërun gjukata kushtetuesat. Dhe qëfar bëri Rumania? Vizi me rogën. Tha, do investojmë shnetësi, shnetësia është prioritet, shëndeti është i parë, ne do investojmë, hapi qesen, shtoj rogat, brënda muajit, blokoj hiken masivet mjekve. Pse ju a themon këtë? Se sot tani po na dëgjon ndonjë ju e keni theksuar vështirësi që kjo është zgjidhja më e mirë. Absolutisht, sepse na e tregon çdo model pozitiv. Teksa diskutojmë çështjen e ligjit që tashmë ka kthyer. Do t'ju jap model pozitiv brenda Shqipërisë. Do t'ju jap. Si do ta trajtoj sot kuvendi? Si mendoni? Kuvendi do e trajtoj si ti thot zotëria nga antje. Cilat janë hapësirat nisur edhe nga vendimi kushtetues? Fatkeqësisht kuvendi jon, niveli më i lartë ku duhet diskutohet, ka rënë vit mbas viti që nga marrveshja 2008-s, nuk e tërhiqem unë kur janë bërë gabimet, që nga atëherë brapa kuvendi ka rënë në nivel, dhe sot është në nivelin e një noterie, thjesht notarizon. I thonë do e bëni dhe e bëjnë ata, as nuk i lexojnë fare. Për shembull, nuk u shqetësua asnjë nga ato parlamentar, nuk u shqetësua që i shkoi një relacion në korrik dhe u tha që kostoja e një studenti është 6.8 milion lek. Ju dha zyrtarisht këtë informacion. Ndërkohë që në 2019 është kalkuluar 2.360.000 lek zyrtarisht. Dhe u kalkulu prapë në tetor si rjedhoj metodologjisë dhënë me VKM dhe doli 2.490.000 lek. Kush ja dha 6.800.000? Pse ata nuk kanë sedër për të shku për të kërku, pse na jepni informacionet gabume? Sa nuk i lexojnë fare? Sepse po të shkoni ju apo unë, të shkojmë në një gjyqë, të dëshmojmë të kundërtën, dënohemi se kemi dhënë dëshmi të rreme. Nivelit më të lartë të Shqipërisë, nivelit parlamentar, i është dhënë një shifër tre fish më lartë qëllimisht, tre fish më lartë se sa realiteti, dhe ato shkun morën një ligj të përshpejtuar pa pyet, pa u konsultuar me asnjë. Në mjekësi ka gjëra të shpejta ose gjëra të sakta, por nuk ka gjëra të shpejta dhe të sakta. Dhe në këtë rast gjykata ja thotë, keni bë gabim. Tani, e marrim situatën këtu ku jemi. Kuptojmë që kemi një problem. Çfarë do t'i themi një të moshuari që sot ka halle, diku në një zonë që s'ka mjek? Do i themi priti 6 vjet sa të marrë mjeksin këta? Prit dhe nja 4 vjet tjera të specializohen se ka i zjat. Dhe kismet mas 10 vjetve, kur t'ke shku nga 70 sot 80 atëhere, ndoshta të vjen do një mjek i ri me eksperiencen ke viti parë. Apo ne që sot do fillojmë do i mbështesim mjekët, mos na ikin se mosha mesatare ikës mjekëve është 35-40 vjeç, nuk është 24 vjeç. Si tregojnë të dhënat aktualisht? Dhe që sot brenda muajit Rumania ndali hemoragjin masive. Po, aktualisht sa largohen nga Shqipëria? Ka një përllogaritje, ka një studim? Varet nga viti, dhënave nga urdhri mjekut për atë certifikatën e posaçme që kërkojnë. Nga vitin vit, sepse kjo varet, sa ti mund ta kërkosh dhe pastaj nuk shkon. Por është e vërtetë edhe një tjetër që nuk e kërkon certifikatën e posaçme, por pastaj punon mjek. Punon administrat, hap një biznes, punon në privat. Pra mos ti marrim sikur këto janë afro 60%. Janë një afro 60%, por nuk hyn studentat tam vit parë me mendjen për të ikur. Ju a them këto me plot gojë se unë aty punoj. Hikin në moshë shumë më të madhe. Mesatarisht hikin moshën 32.4-35 vjet. Por shumica ikin të specializuar, mbasi bëjnë dhe specializim. Tani ju a them unë pse s'është menduar ky ligj fare. Thot brenda kësaj periudhës kohore që do i detyrojmë të rinë, ta shohim sepse do ta rimendoj parlament, shpresoj edhe të konsultohet mirë kësaj herë me kujdes. Brenda kësaj periudhe është dhe periudha e specializimit. Tash periudha e specializimit është 4 vjet.
dhe vendi ku bëhet specializimi është Tirana. Si ja dham shërbimin e zonës pamjek? Në qoftë se këta do qëndrojnë këtë periudhë të detyruar në Tiranë, e kuptojnë që është komplet një fasadë. E vërteta është që ka një VKM, VKM-ja numër 741, 23 nëntorit 2022-shit, që çonë dhe jep procedurat se si të transformosh një institucion të arsimit lartë, pra një universitet, në ILPP, që e merë universitetin publik, një fondacion, dhe kërkon të abojt vete me gjitha setet me gjithë gjëra. Dhe pika A, pika shkronja A, pra e para gjënëren në këtë VKM, është të kalkuloj kostot e pasurive të luajtshme dhe të paluajtshme. Çfar ka të luajtshme një universitet? Tarifën e studentëve ka, nuk ka gjë tjetër. Ato po zbatojnë këtë VKM, që është VKM-ja numër 741 23 nëntorit 22, sepse duan të shkojnë drejt dhënies me koncesion të universiteteve. Ky është realiteti. Nuk po do me ditë njëri prej tyre për shëndetin e njerëzve në zonat pamjek, sepse unë ja thash shumë qartë, kjo periudhë do zbatohet në Tiranë. E sollët në vëmendje gjë gjithë modelin e Rumanisë. Vetëm pagat më të larta i fajin. Do ju jap dhe një model. Do ju model dhe një model shqiptar. Ka të tjerë që kërkojnë zhvillim në karrierë dhe këtu të shohin të mundshëm. Specializim të mëtejshëm. Gjithmonë do ketë, se ky është problem, specializimi. 60% e specializantëve tan janë pa pagesë fare. Zero. 4 vjet ata punojnë pa pagesë. Nuk u paguajnë sigurime, nuk u paguhet vjetërsi, nuk u njihet vjetërsi pune, s'marrin asnjë pagesë. 4 vjet. Këtë thotë. Si jetojnë? Këtë të thotë gjykata kushtetuese. Këtu s'ka kritere si sigurohen mjetet e nevojshme të jetesës. Por është jashtë ligjshme në Shqipëri që dikë unë ta marr dhe të punoj 8 orë për mua në ditë, 4 vjet dhe mos t'japa si para. Se qeshim neve, ja po i arritëm kaq përqind të rrogës. 7%, 40%, 0%, 0%. Po ka shumë le ta themi. Është rritur shumë tani. Nuk është ndryshuar. Është rritur shumë, ka filluar atë. Është rritur, ka qenë në numër shumë të vogël përpara. Unë nuk kam qenë pjesë e universitetit atëherë që t'ju them me siguri sa janë shifrat. Ka qenë për numër shumë të vogël dhe nuk ka qenë e preferuar, kurse tani ka hypur në 60% niveli. Nuk është puna këtu, është puna tek këta njerëz. Çfarë bën gjatë këtyre 4 viteve? Si jetojnë? Automatikisht bën një punë private ata. Apo larg qoftë dhe ne e dim se ekzistojnë këto fenomene në Shqipëri, shohin nga durët njerëzit apo jo? Kjo është e vërteta. Dhe shohin sepse ato s'kan një mundësi të jetojnë, jo të jetojnë në mënyrë dinjitoze, pas as han buket paguajnë atë qera shtëpie. Çfarë do ndodhi kur këta të shkojnë 40 vjeç? Se sot janë 24 ata. Po kur shkojnë 40, çfarë do ndodhi? Dhe qajemi neve. Pse këto nivele korrupsioni? Pse se ushqehen që në fillim këto nivele me këto modele? Pagë denj për pra, punë të denj. Ky është një ligj i rëndësishëm që do duhet të ketë diskutim edhe të pjesës tjetër. Pra edhe opozita do duhet jo vetëm të ketë orë të njerëzve. Për fakt opozita vijon këtë aksionin opozitar. Studentët si parë. Si një grup interesi do jo të përfshihen. Jo, janë parët, a jeni dakord ju? Sepse di çfarë ndodhin me këtë ligjin që ndodhin korrik? Na ra me një herë me një shkum direkt ram 3 herë në numrin e aplikantëve në mjekësi. Kishim mbi 3100, 3200 një vit më parë, u bë ligji, direkt shkuam në 1050. Nga 3000 sa në 1050, në sekond, sa po ndodhi ky ligj? Çfarë ndodh kur bjen aplikimet? Bie konkurrueshmëria. Dhe cilësia atyre që fitojnë është më e ulët se sa cilësia e 3000-ve, e një konkurrence tre fish më të lartë. Me sa pikë ra në mesatarën e përgjithshme? Jo, ra aplikimi më. Aplikimi. Sigurisht aplikimi ra, por ato që ato ishte drejtuan se fitet e tyre e kemi parë që me 9.8 ishte shumë e vështirë që të ishe një student i mjekësisë. Neve më parë kishim 260 vende aplikon mbi 3200 vet. Pra, futej pak a shumë një person ndër 12, një person ndër 13, ishte 12-a, 13-a, një 12-a e lartë. Si vjet ne patëm 1050 vet, do futnin 400 vet. Pra, futet 40% më i lartë i kësaj 1000-s. Dhe di çfarë ndodhi? Se ne jetojmë një shtet fasad. Nga shkolla mesme vimë me mesatare 10.0. Sepse shohim vetëm fasadën, nuk shohim përmbajtjen. Dhe ju e dini si vjet pati një test që vëri Ministria e Arsimit. Por edhe çështjen e mesatarit. Kimi, fizik, biologji. Lëndë klasike, çfarë dolën? Ata që fituan dolën me mesatarisht 6. Nga 10 në 6. Jetojmë në një shtet fasade, ne kësaj duhet të themi boll, sepse neve nesër do kemi nevojë ne të dy për mjek. Dhe këta do jenë mjekët. Do ketë nevojë prindët e mi, do ketë nevojë. Teksa diskutojmë për këtë ligj, por edhe për shumë ligje të tjera të rëndësishme që kalojnë më pak minuta vetëm me votat e mazhorancës.
A do duhet që opozita t'i kthehet kuvendit, funksionalitetit të komisioneve kuvendore, të seancave parlamentare? U mendoj fort institucionalisht që institucionet duhet funksionojnë siç duhet funksionojnë. Jo në mënyrë abnormale, duhet funksionojnë siç duhet. Por patjetër duhet marrin parasysh që këtu nga buron problemi, të buron nga mosbatimi i rregulloreve dhe atyre ligjeve që janë vendosur direkt nga shumica. Sepse është e drejtë që ti të kërkosh një fjalë, është e drejtë që ti të kërkosh një komisione të imort, a jep ligji, nëse ai nuk e zbaton këtë dhe fillon të shtyp me forcën e atij ligji, se thotë ne vetëm këto nene, ju e patë, edhe bashki po ndodhe njëta gjë. Këto nene zbatojmë ne, këto tjerat nuk i zbatojmë, se s'kemi qef. Atëherë ti si pozitë çfarë mund bësh? Numrat i ke më të vegjël. Pra nuk bëhet me votim dot. Ta jep kushtetuta të drejtën ngresh komisione etimore opozitës. Dhe këtë tha dhe Këshilli i Evropës, e than dhjetor dhe e solli. Komisionet etimore duhen ngritur pik, si ajo mbledhja posaçme e Bashkisë Tiranë, nëse s'ka gjë për të fshehë, me të vërtetë do bëra ajo mbledhje. Pse s'bëhet? Po këto janë ato mekanizmat që të jep ligji. Nëse mekanizmat ligjore nuk zbatohen të gjitha, ky nuk është një ligj, se nuk mund të kesh disa njerëz nën ligj dhe disa njerëz mbi ligj. Nuk funksionon kështu shoqëria. Pra, unë jam shumë performer institucionale, besoj fort këtë gjitha institucionet, çfarë do lloj institucioni, pa tjetër ka polarizime, s'diskutohet, por po të zbatojmë ato regullat, kushtetut, që kemi bërë qëllimisht për të garantu të drejtat dhe të minoriteteve, edhe si kur minoritet jetë vetëm një person, për këta është kushtetuta, kemi rënë dakord çfarë mund bëjmë, çfarë s'mund bëjmë, dhe kemi qytë kushtetut dhe kemi votu. Po kjo do edhe paktin që këtë kushtetut ne do të zbatojmë, pavarësisht nga dëshirat, nga orekse dhe gjithë se cilit, ma e djathë pa parti me parti s'ka rëndësi. Kështu bëhet. Pra, jam shumë institucional, po kushtet janë që kushtetuta dhe ligjit të zbatojnë në çdo pikë dhe në çdo gërm, jo me seleksion. Dhe në një situatë të tillë, a do duhet të jetë një opozit më e fortë dhe... Po gjithmonë opozita duhet më e fortë. Pozicioni i Zotit Berisha në atë çka ka ndodhur dhe po ndodh në Partinë Demokratike, si do ta vlerësoni ju? Është sot në arrest shtëpie, megjithatë ende pavarësisht diskutimeve, nuk po shohim Zoti Ali Mehmeti, nuk po shohim thuhet pra ju e përmendët që ka nevojë për një bashkim, bashkim të vlerave, të ideve, por nga kush do duhet të vi? Dy liderët, Basha dhe Berisha, e përjashtojnë kategorikisht mundësinë e bashkëpunimit mes tyre, teksa ju gjithë të tjerë theksoni se duhen bashkuar gjithë demokratët. Ne treguam shumë qartë, kur them ne shoqëria civile, ne njerëzit, jo ne forca politike, që të kuptojmë çfarë do thotë ne. Ne treguam shumë qartë me protestën e 7 korrikut. U bë përmes grupeve të interesit, u bë përmes grupeve profesionistëve, u bë përmes zërave të lirë, u bë përmes qytetarëve, nuk u bë përmes një partie politike. Dhe nuk u bë për lidera, për emrat veçantë, protesta 7 korrikut, ndiqeni. Patjetër, aty pati përfaqësi politike, s'diskutohet, dhe Zoti Berisha ishte një prej tyre, por kështu u ngrit ajo frymë. Duke ngrit frymë qytetar, duke ngrit frymë idesh. Ama do kohën e vetë, nuk bëhet ajo me të kërcit me gishtash, si pretendohet, sepse nuk janë njerëz militantat. Ata janë njerëz të ideve të bukura dhe duan kohën e vetë të logjikimit dhe të veprimit. E më pas, këtu nuk ishte emrat përveçëm, dhe kjo është e bukura, funksionon kur s'ka emrat përveçëm. Sa herë dhe unë e dëgjoj në këtë diskutim dhe në shumë diskutime... Si do t'i largoni këto emrat e përveçëm? Jo, më të kanë largu ato sepse nuk të mbështesin. Keni parë pastaj se çfarë ndodhi, zbehja. Që shumë e thjeshtë, po ata njerëz që mund të ngrejnë, janë po ata njerëz që mund të ulin. Dhe nuk ka nevojë fare të merren. Thjesht nuk angazhohen më. Do të keni një angazhim më të drejtë për ju personalisht? Që do të thotë... Më vinë në fakt mesaje edhe nga demokratë. Do përfaqësim direkt. Do përfaqësim direkt. Jo prej tyre ju shes si kryetarin e ardhshëm të rithemelimit apo të demokratëve. Duke falenderu, duke parë në primare, duke falenderu për respektin, po e synoni edhe drejtimin e Partisë Demokratike. Duke falenderu për respektin, unë mendoj kaq që funksionon si çdo parti, funksionon me votë. Antarët vendosin. Kjo funksionon partia. Pastaj kur partia del përtej antarëve vet, duhet që ato ide të mbrojë duke marrë përfaqësues nga idetë ndryshme që jo detyrimisht janë brenda partiake, jo detyrimia brenda gardit partiak. Del nga gara, po ka garë tek demokratët, tek Partia Demokratike? Aktualisht s'ka asnjë proces garus. Tani që flasim neve. Kishte një garë më përpara, t'ju them drejtën, nuk kanë qenë gara të mrekullueshme, por ne nuk kemi treguar që jemi në një shtet
që ndonjë parti, paktën ne bëjmë zgjedhje, sepse nuk i bëm fare, por edhe ne duhet maturojmë shumë nga pikpamja e garave, po nëse ne kemi një frymë siç duhet dhe nuk fusim durat të garat mbrapa, aty neve japim një shpresë dhe rrezatojmë atë shpresë dhe këtë tjerët, sepse s'pari do të thotë nuk duhet bëjmë zullume vet, e s'do bëjmë zullume as kur të jemi në qeverisje. Që do të thotë ne nuk mund pretendojmë do të ndryshim qeverisje nëse në radhë parë nuk ndryshojmë ne vet. Shumë kënaqësi t'ju kisha në break. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.